Luis Eli ka postuar pamjet mjaft bukura në shtëpinë e tij së bashku me Kiara Titon dhe prindrit e saj ku duket se janë në verandën e shtëpisë së tyre duke shijuar pasditën, atë freskinë dhe momentet shplollëse dhe qetësi ku Luna është duke fjetur dhe ata duke konsumuar një kafe. Duke konsumuar kafen e pasditës me baba Vjerrin dhe mama Vjerrën, ka thënë ai me të qeshura dhe duke përqafuar dhe falënderuar që qëndrojnë pranë tyre në momentet më delikate, momentet më të bukura dhe të veçanta të jetës së tyre, ka thënë ai.